më të madhe me... Ne aktualisht fillojmë nga segmenti jonë aty ku mbaron freza. Po, e pash, frezën aty, pash ishte bërë dhe pjesa e gryrjes, po. Segmenti është rreth 1 km, është rehabilituar plotësisht me... Tani këtu lidhet Shkoza me Dajtin, ka përshtypje? Po, për të lidhet, është një segment. Jo, ta në fjallin që është lethemi kjo zonë ndërmjet me... Ndimon në lidhjen e pjesën e Dajtit, pa tjetër. Shumë, shumë mirë. Si kufi, në si e një... Si të kam? Si e, a e i fort? Si ke qenë? Një shpje si ke pas? A e lodhje mërzit? Si e ka lodhje? Lupshin duhet. Mirë. Qof, falemderit. Klutëm. Qofin e ruëm. Klutëm. Edhe respekte e të mërzim punë. Klutëm. Knajsi. Tërë i shëndet. Nëse na dimon rrugës se shumë këto e cejaket që futeshin ke rrugë e vjetë rruga kryesore, të paktën përdojnë këtë së bypass. Qërë është rehabilituar e pjesa kanalizme ureve zezë? Po, mbaj mund. Diqim e keni vënë letë gjithë, në? Shumë, shumë mirë. Pa ima gjënë, për kalinë zimur e zilë, s'ka pas parë. Shiko, ki parë që nga vetë e me rruga mërëcore, në kanë ardhë në ato vitet vështira, me ato kushtet vështira. Ndërto shpi, maj sa kanë ditë, dikush me mjetë rrethanore, dikush që më mjeshtër. Për kanalizime dhe për urbanistikë, s'ka mendu njëri. Shëndet, shëndet, me jetë gjatë. Për të mbajtë shtufin. Di kemi pas disa rastene që të kujtohet që në këto reshjet shkëputën një faqe e kodrës dhe thela. Që që kam përësit qënë që në gjdo rrugë të re, në gjdo rrugë të re të vëmë o një gabion në një murë mbajtës për të evituar gjithë këto rëshqitit, se ka pas dhe shumë erozion zona. Në shumë ka ndërtuar shpi me themele shumë të ullë. Në teren shumë të vështirë, ndërtuar, dhe më thëmë pa planifikim. Shumë pemi janë prerë. Me gjithë dhe ka shpëtu gjithë lagja, kërë me ndonë. Êshtë diçka jashtë zakonshme. Se kur i vjen dhe rruga, kur i thonim, kote vjetër, vjen gjadeja, këtë dera, ty, të ka vlerë prona, të ka. Në këta bëj një vestim. Pa të që s'postim e muresh, apo ishim bashkëpunus? E shof, e shof. Shiko, shumica për i tyri i kam barru shpiti ka legalizu. Një meter më shumë, një meter më pak nga vlija, nuk i prish në një një. Unë e qishme për të ishte rruga, në këtë segment, mes rrugës, ka qenë rrugë shumë e ngushtë. Po. Ka mësuar që të një që për e dhiva sutura. Që përsa ko që e kanë kuptuar që rruga e rritë vlerën pronës, ata duhet jenë vetë partë interesuar për të të rejshin metre, për të lënë një... Mi është keni pasur konflikte që, nga që më bashkëpunosa, shumë mirë. Si po shkojmë të regjistrime të qërë e kopshe? Mirë, shumë, gjithë e shumë mirë, pa problematikë. E di që ka këto ndërhyre e gjërat e to, po përsa ko që respektojte e regulli për gjithë dhe zbët, asë qimë për jashtim, asë kusht nuk ka gojtë thotë që e shkelin për një pësë dhe shkelin për mu. Aty ku ka adresën e ti të sakt, ku kryonë. Se që është e vërtet e tani janë bërë vërtet, të gjithë e shkollat njësoj, kur vjen punët e këmësusit. Ky është një blok shumë i madh, të gjithë banorët kanë përfituar. Është zona fikse ku ndahet Dajti me Shkozën, sidomos në pjesën poshtë të Shkozës që janë futur të gjitha bloqet. Banorët kanë qenë shumë të kënaqur dhe përfitojnë rreth gati 3000 banorë. Janë vërtet shumë i kënaqur nga cilësia e punimeve dhe nga gjithë kolegët që kanë kaluar korrikun dhe gushtin në krye të detyrës për t'i dhënë dëm një premtimi që kishin bërë edhe në zgjedhje. Sigurisht që disa premtime marrin më shumë vite kohë. Teatri do marrë 2-3 vjetë. Disa premtime në fakt s'ka nevojë të presin 4 vjetë për të mbajtur, si që është rruga Malësorve, një rrugë e cila nga vetë emri na kujton historikun e viteve 90, ku shumë qytetarë të cilët në kooperativa, në ferma, në reparte ushtarake, në ndërmarrje bujqësore, e kishin lidhur jetën me zonat më periferike të Shqipërisë, sidomos zonat e Malësisë së Veriut, kanë ardhur në Tiranë, kanë filluar nga zero me para migracioni, kanë ndërtuar shtëpi jashtëzakonisht dinjitoze, po pa infrastrukturë, pa ujëra zeza, pa ndriçim, pa gjithë, le themi, rrjetet që urbanizojnë një zonë. Kur rrjeti kryesor sigurisht është rrjeti rrugor, po dhe rrjeti i ndriçimit, po dhe rrjeti i kanaleve turave të bardhë dhe zeza, dhe mbrojtja nga erozioni. Kjo është një zonë në mes Shkozës dhe Dajtit, pra është një zonë ndërmjetme që lidh dy njësi administrative, Tiranën urbane me Tiranën rurale, dhe premtimi për gjithë ata qytetarë që na dhan besim për të bërë rrugën e Malësorve pa përfunduar vera, mbahet sot. Duhet të kujtoj që tani jemi duke diskutuar, jo çdo gjë është perfekt, po jemi diskutuar çështjet botës së parë, jo të botës së tretë. Më përpara diskutonim ambientin, si mbledhen plerat në Tiranë, sot diskutojmë si do bëhet procesi djegjes dhe kush mund të ketë bërë një gabim, po asu diskutohet fare që Tirana është e pastër dhe që çka hyn në landfill nuk del më nga Tirana.
sot nuk diskutohet fare që ne do kemi një shesh kryesore, një bulevard kryesore, një unas të madhe, një pazar e liçenin e Farkës e të Tiranës, e që këto nuk diskutohen fare. Sot nuk diskutohen fare që çdo shkollë e re do jetë si shkolla Kosova dhe si shkolla Sami Frashë. Kështu që më vjen mirë që tani kemi mbritur në një fazë ku ne të fokusohemi në nivelin kapilar. Pra kemi bërë gjithë arteriet kryesore të qytetit dhe tani jemi duke punuar dhe do shfrytëzojmë maksimalisht verën, teksa njerëzit janë akoma me pushime, që të gjitha rrugët, sidomos rrugët periferike dhe këto rrugët e ndërmjetme, siç ishte John Belushi, një rrugë ndërmjetme mes Dajtit dhe njësisë 4, rruga Malsorve, një rrugë ndërmjetme mes njësive, sepse unë besoj kur njësit lidhe me njëtin cilësi infrastrukture, vërtet ndihesh qytetar Tirana. Në momentin që ti thua, po unë jam i provincës, këta janë të qytetit, ai hendek edhe në cilësinë e punimeve, po dhe në mungesën e infrastrukturës, vetëm thellohet edhe si problematike. Kështu që në finale, duhet ftoj gjithë prindrit që të nxitojnë për të përfunduar të gjitha regjistrimet në kopshtë të shkolla dhe qerdhe, ashtu si që kanë porositur administratorët, ne do respektojmë rjetin ton rrugor, edhe këtë vit do hapen 10 shkolla të reja, kështu që nuk ka asnjë arsye pse të torturohen fëmijët, dhe pse ti hapi mandralla vetes duke futur miqe, duke bërë përpjekje të cilat nuk funksionojnë. Sot mësuesit më të mirë shpërndahen automatikisht nga portali tek shkollat më të mira. Sot shkollat bëhen me të njëjtin standard, madje mbas tërmetit me Eurocode 9, kështu që çdo shkollë e re bëhet shumë herë më e mirë sesa le të themi një shkollë e vjetër që mund të ketë pas reputacionin e viteve 80-90, por shkolla e re ka kushte më të mira, sigurisht ka edhe mësuesit më të mirë të listës së portalit. Kështu që në këtë sens dua shumë bashkëpunim që të kemi një shtator, në 11 shtator kur të fillojë shkolla, të mbar pa trafik, pa le të themi atë tollovinë që krijohet në qytet në momente që ne kemi situata të tilla. Dhe nëse secili respekton këtë rregull që kemi vendosur tek rruga më e afërt me shkollën të bëj regjistrimin, ne do të kemi një shtator të suksesshëm. Do të falenderoj gjithë kolegët, sidomos kolegët e zjarfikseve. Ka qenë ndoshta viti më i mirë për Tiranën, edhe fal vigjilencës që zjarret janë kapur në kohë, dhe dua të vlerësoj jashtëmase punën e çdo zjarfiksi, përfshirë ata vullnetar apo ndërlisën komunitet që na kanë alertuar në kohë rekord kur ka qenë një moment për ndërhyrje për mbrojtjen ndaj zjarrit. Këtë vlerësoj jashtëmase dhe duhet vlerësoj faktin që ka qenë gushti i parë që ne kemi pasur thuajse zero problematika me ujin. Kujtoj që përpara ca vitesh zjarri bën të gërdin dhe uji me zi vinte në çezma. Sot fal këtyre investimeve dhe sistemit dhe menaxhimit serioz të Bashkisë Tiranës, problematika si zjarret në ver apo problematika me mungesën e ujit kanë qenë minimale. Duam të vazhdojmë këtë progres, po kjo bëhet vetëm me punë, me llafe, me logje, japin me gjithë, po me përvesh mëngët dhe me bë punë, duan ata njerëz të veçantë që kanë atë thirrjen të shërbejnë dhe të çojnë gjërat deri në fund. Shumë faleminderit nga zemra, ju uroj shumë sukses. Shumë faleminderit, rrofsh.